Ishte ka zebra, gëzuar qenjën e sezonit veror. Këtu në plashe më të bukur dhe sigur që më të bukur në Luba Beach. Dhe dhe muzikën më të mirë nga DJ Ankloe. Live nga Top of Media Radio, radio e më e mirë. Ejo, pushime on top, si që nga ka hije në këto ditë të bukura të nxehta të verës. Kjo fest sot i dedikohet Top Albane Radios. Ne qelim sezonin veror, kështu që pa tjetër ka fest, ka muzik të mirë, ka DJ, ka protagonizëm, sepse pa tjetër, nëse ka një gjë që pushime on top dhe pa dyshim Top Albane Radio din të bëjnë më së miri, është qefi. Përshëndetje. Se ti je atlete. Ja dora. Se do iki bëj shërbitje. Do bëj shërbitje vërtet. Po. Që thua ti goce? Aha. Top Albania gjithmonë punon sipas parimit. Po. Trupi shëndosh, në mendje shëndosh. Thuaj pak raportin me femrat në veradi, në gjithë këto vite eksperiencë. Çfarë bën një çun në ver? Tani po flitem me çadër, vështirë gjë vajza. Se me çfarë duhet flet? Me pesyje. Me pesyje, pse ndryshe? Ndryshe va qave buksimi. Ani Ksenja, më thuaj, si një super femër, shumë e bukur, të bëjmë një piruet të vogël, opa! Qunat për gjithësisht, cili është komplimenti i parë? Komplimenti i parë, sa zëtë bukur ke? Pasaj aparenca, Top Albane Radio. The best. Çmenduria më e madhe që ka ndodhur në Top Albane Radio. Edi, hajde se e dua këtë pyetje të përgjë. Ne jemi këtu live, por jemi me vonesë për në punë, edhe përpiqemi të arrijmë atë intron e parë, edhe futemi me një frymë. Përshëndetje, gjuhë. Përshëndetje, dashur miqja, ku jemi live në Top Albane Radio. Ma kujtoi Ksenja një super çmenduri që ka ndodhur para pak kohësh. Që unë kisha për dhënë edicionin e lajmeve të orës 8 në Wake Up dhe nisem me makinë ngjesh trafik, lë makinën në mes të trafikut dhe vrapoj për në studio për të kapur orën 8 për dhënë lajme dhe aty që futem me një frymë, një tmerr vërtet nuk e di. Përshëndetje, pushime on top. Jemi sot me Top Albania Radio. Gjaj nga zëri si serioz, sepse vërtet kur njerëzit më shohin vetëm unë që sta jap përshtypjen e një speaker i lajmeve, ose ndonjëherë ku jam me të shkurtra dhe futem me atë letrën e edicion, ky është speaker i lajmeve, nuk ka mundësi. Gjina on top nga Top Albania Radio. Ky vend s'ka klima fritore. Po bikin hun pitimi që kejt po pit cigare. E këshia, po menon që po mbje marë. Ja, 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 DJ Wizzy, gëzuar! Wizzy ke një emër shumë të goditur. Pse Wizzy? Lidhet me pjesën e pasionit. Do me thënë Wizzy, Wizard, do me thënë magjistar, po nëse kam kryu, nuk e kam marrë në këtë konotacionin e magjistar, po më shumë të pjesa i magjisha. Pra, që, të bësh magjin e artit. Po, në vëndë që do shkoja unë, do bëja namin, do bëja magjin, dhe njërës do knaqesh. E tip, më të rego pak, të që në rritë DJ, me qëfar të përbal më të shumë ti? Përbalja që ndodhë më shumë është me kërkesat të shumë të që kanë njerëzit, klientët, do vinë aty, do e kërkojnë këngë që duan, dhe në momentin që stisë e vë, pasaj është problem. Si kur vi gocat bukra, për shumëll që ta kërkoj një këngë, ti e bë një si qërti. Po tani si me ndonë ti. Opa, energji rinore! Si pranë me e kolegja ime në Top Albane Radio për e tashmë e një viti, ndër të tjera këngëtare, artiste, por edhe një blogere mjaft e këndshme. Tani simpatik nga Top Albane Radio, si është eksperienca jote në Top Albania dhe aq më tepër sot që shijojmë detin, verën, energjinë diellore, shoqërinë e njëri tjetrit? Unë mendoj që sa kohë ne jemi të ngarkuar në Top Albane Radio për të përcjell njerëzve energjinë e duhur, mendoj që edhe vet na duhet pak rikarikim, nëse mund ta them kështu, për të mbledhur edhe në energjitë e dure që më pas të kthehemi te dëgjuesit në mënyrën e duhur. Pa këngëtarën tënde të preferuar shqiptare dhe atë të huaj. Tani ndër këngëtarët shqiptarë është e padiskutueshme që Elvana Gjata ka repertorin edhe zërin ndoshta më të mirë sot për sot. Do na këndosh një nga këngët e tua të preferuara, një pjesë.
vetëm një fjalë, do të them dhe të shdukem nga dalë, të jem me ty, ti e di se në shpirë të të mbaj. Një përshëndetje nga Top Albana Radio për Pushime on Top. E ndiqni Pushime on Top edhe mos ju ndani ekranin e Top Channel. Mua. Fix sot Albana bëj 16 vite në Top Albania Radio. O sa bukur, Jonida Liçkolli. Çfarë do të thotë për ty të jesh 16 vite pjesë e një radioje? Radioja ka magji që nuk e shpjegon dot nëse ti nuk je pjesë e saj. Dhe besoj shumë që njerëzit që punojnë në radio mund të ma kuptojnë këtë që po them. Pra është një dashuri e pashpjegueshme që nuk e lidh dot, edhe pse mund të ecim paralel me televizionin. Ai mikrofoni i Top Albania Radios ka një magji shumë të veçantë dhe është i patjetërsueshëm. Si të kalon burri që të vish festosh? Burrin e kam nice, burrin e kam shumë nice. A bëhet ai ndonjëherë xhelos që ti je kaq pa komplekse, je një vajzë pa doreza fare, je vetvetja, vjen këtu feston, kërcen me bikini. Domethënë festoj dhe me ju 20 plus, domethënë. Jo, nuk ka rëndësi mosha në këtë rast, por ka rëndësi liria e mendjes. Mua Andi kështu më ka njohur, domethënë unë nuk kam ndryshuar asnjë presje që prej momentit që jam lidhur me të dhe më pëlqen shumë sepse nëse ti ke një partner që të do ashtu siç je. Të kupton shumë mirë, plus që e di sa speciale e ka mund të Albania Radio dhe nuk mund të mungoj në asnjë fest, në asnjë event, në asnjë gjë që bën Top Albania Radio. Thuaj pak historinë më të çmendur që ka ndodhur me Pushime dhe në Top Albania Radio, pra dy histori. Në vend të thoja tani do të vi një këngëtare që quhet dhe thash me i, domethënë. Tani më thuaj pak, si është të punosh me artistë të mëdhenj? A kanë teka, a kanë naze? Si ka vera, i ka me fiksime? Shiko, të punosh me këngëtarët shqiptar, unë jam shumë i lumtur si një krijues i ri që kam punuar me emra siç janë Angela Peristeri, Irma Libohova, Gena, së shpejti këngëtar të tjerë. Në fakt këngëtarët shqiptar janë një çik të vështirë. Kam pak frikë të eksperimentojnë. Për shembull, një këngëtar i cili më ka lodhur pak në punë, për hir të punës dhe se është me fiksime, është Gena. Me Gena në procesin e punës është ekstremisht i vështirë sepse kërkon perfeksionin. Ndërkohë, për shembull Angela Peristeri që mund të duket si njeriu më i vështirë në punë, është njeriu më bashkëpunues. Ndërkohë po zbuloj edhe sot një peng që kam, peng. Peng s'është po hajt mo. Një nga këngët që kam punuar për Angela Peristerin, na ka ngjit pak këndër në sirtar ose peng le të themi, se duhet ishte duhet me Louise Ellin dhe nuk është bërë. Okej, tani më thuaj pak, kujtimi më i bukur me Top Albana Radio? Sa ka, pa fund. Kujtimi më i bukur është, në fakt do thoja është pranimi. Sepse kur ne kemi bërë audicionin që u ta dini, vazhdojmë ndërkohë ecim. Tani, me që je pranuar, më thuaj një gjë shpejt e shpejt, më thënë një nga këto fjalit e famshme të shpejta. Poli pula e leshit dhe ka qëllit e leshit. Ky është dështim, im bajt se për e provoj. Hipa vidi, zbrita vidi, piva ujnë në rëst të vidit. Hipa vidi, zbrita vidi, piva ujnë në rëst të vidit. Hipa... Pari të rëtë e në të Jap një mesaj, ta duam njëri tjetër, e shpëtë e për kur vjen vera. Dhe duar të rëkitje për ty, për lejnë, për rejnë, për irinin, sepse realisht të bësh emision në këtë dhe për mase, në verë, kur askush nuk e kanë gjenë për të bërë televizion, është për të duar të rëkitur. Shumë dashni dhe tjetra, të gjoni Top Radion, se aty jemi gjithë kosë. Shumë vap, po danko shumë vap edhe... Normal që ti e mund. Normalisht. Tani po bëhet gati, duke qenë se dielli, po bie edhe perëndimi është shumë pranë edhe do luash ti me muzikën tënde afrobeat, pak elektro. Patjetër. Cili është vibe-i yt? Vibe-i im është afro, afro house. Ky është vibe-i. Po kalojmë te komercial më herë. Se jo, për të kënaqur turma. Për të kënaqur turma. Si do të jam të shtrenjta, po e shkoj formatin tim. Normalisht, por normalisht. Ore, për ju DJ thonë që bëni lek juve, bëni?
Po dhe bëjmë. Edhe çoku bëjmë. Cili është targeti yt kryesisht? Domethënë cilët njerëz pëlqejnë muzikën e Danko DJ? Njerëzit që kënaqen dhe din kërcejnë. Më përpara, DJ-t merrnin këngë të reja, edhe i testonin te njerëzit. Njerëzit i pëlqenin këngët, edhe i merrin nga DJ-t. Tani njerëz DJ-t shohin çaj u pëlqen njerëzve dhe luajnë ato. Okej, okay, ka ndryshuar komplet. Po. Tani ti kompromise për shembull bën? Të tipit që, o vla, i doj këng labe, tani t'ja marri edhe kash. O, tani labe varet, unë jam në labi, jam labi vetë. O, pëse t'prej ka si, oke, një këng dhe jore. Jo, shiko, varet nga ambienti, nga situata, tani ku ka e vende private, normalisht që do elshosh qik dorën. Po... Tani, ti do elshosh dorën, pa ta elshojnë dorën, e diti. Po tani nuk dalim dorë thatë, asë njerë. Okej, tani më thuaj një gjë shumë të bukur që e ke marrë nga Top Albane Radio, një ndjesi, diçka që lidhet edhe me verën, do me thënë, ka që bukur sa verën? Top Albane Radio është familje, është dashuri, është emocion, është çdo gjë. Ashtu si muzika. Pa tjetër. Ashtu si vera. Është jetë. Mirë, që këmë të luajmë tani të gjojnë dhe orë. Yeah.